Përfaqësues të Bashkimit Evropian në Kosovë bën thirrje qeverisë që të pezullojë tarifat për mallrat serbe si vetmja rrugë për vazhdimin e bisedimeve për normalizimin e marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë. Në një deklaratë përbashkët të shefës së zyrës së Bashkimit Evropian dhe shefave të misioneve të Bashkimit Evropian në Kosovë, ata thanë se suksesi i bisedimeve varet nga shmangia e veprimeve të padobishme nga të dyja palët. Në këtë frymë i bëjmë thirrje qeverisë së Kosovës që të artikuloj qartë hapat konkret që do të ndërmarë për të mundësuar pezullimin e tarifës, ashtu që bashkëpunimi rajonal të mund të ecë përpara, thuhet në letrën e tyre. Heqjen e tarifave kanë kërkuar në vazhdimsi edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Këto kërkesa dhe refuzimi i qeverisë së Kosovës për të bërë një gjë të tillë kanë lëkundur marrëdhëniet ndërmjet Kosovës dhe Shteteve të Bashkuara dhe kanë shpërsuar gjuhën e komunikimit ndërmjet udhëhecve të Kosovës. Kryeministri Ramush Haradina i ngul këmbë që tarifat të mbeten deri në një marrëveshje përfundimtare me Serbinë, ndërsa presidenti Hashim Thaçi dhe kryetari i parlamentit Kadri Veseli kërkojnë që të dëgjohen aleatët dhe ato të pezullohen. Zoti Veseli tha të premten se propozimi ti për pezullimin e përkohshëm të tarifave ka për qëllim bajtjen afër të partnerve strategjik të Kosovës. Ai bëri këto komente pasi që delegacioni shtetror për bisedime me Serbinë dorëzoi tekstin e platformës mbi dialogun për marrëveshjen përfundimtare ligjërisht të detyrueshme për normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë. Zoti Veseli tha se platforma do të ndihmojë edhe në tejkalimin e situatës së krijuar me tarifat ndaj mallrave serbe. Vendimarja kjo, cila është e platforma, do të ketë drejtimin e vetë, kjo do të ndihmoj procesën, kene parasysh ka pasur disa shqetësime, cilat i dim publikisht, jo kufiri, jo kjo asociacioni e i komunave serbe, njerëz janë traumatizu, jemi duke shkuar brejt e vitimit zdo kësë kuftimi, tani më do të jemi bashkë, edhe si qeveri e Republikës Kosovës, që të kemi vendimarja që është në interes shtetit dhe sovranitetit, e natyrisht interes shtetit sovraniteti është edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Bashkryesuesi i delegacionit shtetror për bisedime me Serbinë Fatmir Limaj tha se tarifat janë vendim shtetror dhe se Kosova do të tregojë urtësi kundrual interesave të saj. Unë jam i bindur, s'kam asnjë dilemë, që edhe për taksin do të ketë një vendim unik shtetror i cili do t'i jep hapësirë e mundësi dialogut arshëm për njëjë me Serbinë. Si në kapacitetin e bashkëdrejtuesit të delegacionit shtetëror, ne kemi ftuar vazhdimisht drejtuesit e institucioneve, kolegët tanë partijak, që të punojmë gjithë bashkë për t'i hapur hapësirë, për t'i dhënë hapësirë që delegacionit shtetëror ta kryjë punën për çka është zgjedhur. Shkojmë drejt dialog, ajo tema kryesore. Vëzhguesit thonë ndërkat se mundësit për një marveshje ndërmjet Kosovës e Serbis ku do të mund të përfshihej edhe ndryshimi kufive, kanë shtyrë Kryeministrin e Kosovës Ramush Haradinaj të ngul këmbë në mbajtjen e tarifave në mënyrë që të blokoj bisedimet. Bashkryesuesi i delegacionit shtetror Shpend Ahmeti thotë se me platformën që pritet të votohet në parlament u jepet fund spekulimeve për rrezik pasi që sipas tij çdo gjë bazohet në kushtetutën e vendit. E para është që platforma bazohet komplet në kushtetutën e Republikës Kosovës, duke cituar edhe nene nga kushtetuta sa i përket sovranitetit dhe integritetit teritorial të Republikës së Kosovës, të cilat janë të patësenueshme, ashtu si që thëtë edhe kushtetuta, dhe është obligimi të gjitha organeve të Republikës së Kosovës që atë kushtetut të mbrojmë në çdo forum e përfshi këtu edhe dialogun me Serbinë. Në muajin nëntor, Kosova vendosi tarifa prej 100% ndaj mallrave nga Serbia për shkak të siç është thënë qasjes agresive të Beogradit ndaj shtetësisë së Kosovës. Beogradi ndërkaq që ka kushtzuar vazhdimin e bisedimeve me heqjen e tarifave duke bërë që procesi të mbetet i pezulluar. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë.